Opa, indeza a direita. Sabugura. Oh, fuck! Oh! What was that? What the fuck? Ça de furgoni ima atje, mă? Qëna mërëse vetit të kjo video, re sot jena me Siren Head. Loja më horror në botën qëna është shumë e frikshme. Ty share qik qa është kjo Siren Head. Siren Head është një uni që e ka kokën Si ato atje o qëna. Fik si ato atje, si i pre ka kokën. Pra do vit na i vjedhja i ato dhe bo zhur me ato pasan gjasi radio etyre etyre. Është shumë loja e frikshme qëna për zotin. Ok qëna pare se me vazhdu me këtë video do e lutesh atë boni like si fillim. Boni subscribe dhe shtyp një zilin qofë se jeni të rinë këtë kanal. Dhe ta shikoni video në derin fund se ndimoni shumë. Ndimoni shumë super o qëna. Dhe sa të vejni me subscribe se dini jo do dal me kamera tjera tjera. Ka hynë mod këto kote funit ky Siren Head. Se s'ka shenë më përpara. Një artist e kryoj këshu si imazh këtë Siren Head dhe pasaj u bëj famshëm, u bën lojra për të tjerë tjerë. Po kjo është loja më mirë që më pëlqen me Siren Head, me kokë sirenën ose më tremi. Por është e frikshme, unë nuk e di pse jam tu tregu kaq i shkathët. Qa do kjo? Retouch wheel. Më duket se do një gomë këpallë. Po, dashka i gomë. Këtë është i gomë në dashka këpallës? Ku... Ajde hartë, ajde, se ku jam unë këtu? A, unë jam këtu, okej, unë jam këtu në mes. Okej, jam këtu në mes. Nuk e di se ku duhet të shkoj. Duhet me pas... Kujtes, se kalon e njoni... Po, sirena është si për këtu për herë, thot kjo këtu. Edhe pos që aty dje që... Si ke punët mirë, frate. A, na duhet diçka për ta fut këtu, qëna që t'nizën dritat, ja prit t'a gjej mirë. O, kap fjuzin, o, fjuzi! Kap e fjuzin, është si drit, kjo dhe bëjt drit tani të ndizet komplet generatori dhe drit ato. Kështu që great, great, great. Dhe vejmë atje, dhe vejmë këtu. Mes generatori. A, oke, tani mund lezim drita dhe quna në stacion. Dhe shkojmë të stacioni, është këtu i vëndi që... Që u tërgoha që para quna është mu këtu. është diku këtu. Ja po fix këtu. Opa, indeza drita. Sa bukurë. Oh, fuck! Oh! What was that? What the fuck? Qa dhe furgoni ima atje, më? Wow, që shi furgoni në quna, what the fuck? A, tanina erdi shpejt. Oh, oh. Këtu ishtë parë ishte një siren. Një këshu këca sirena, por... Por... S'kemi më sirena. Njerë dë shkojmë për një atë quna. Ma gjinot më dalje i pala para. Ma gjinot më dalje i pala para. Ashtë loj... Freaking shit. Nëse dhe kisha të shkallë thoshte dhe hipja të furgoni im. Okej. Po në gjutë diqka dhe quna. Si radio se si diqka është Siren Head. Oh! Ku është? Ecet vrapo. Hyrë! Ua qa zhur me. Ku është pala? Ku je o trap? A, gazi. E kena afrën dhe. Ec, para se t'na vi. Ku është? Ec, mere gazi në hekë tashi. Ec. Ku është të quna, aman ku është? Ma që në t'na dali para, o zët. është mrapa me më duket. Hu! Ku është më?
Ku është më shtu botra gjumë, quna, ua. Du me pajrë si jam kurioz. Shio, quna, shi sa ma gjibin të gjelene, mushet vetke, ja, ua, bla, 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 mushet vet. Ja, pa dur fare, pa dur fare, ja, pa pa fare, pa pa fare, hajde, hajde. Ua, ua. Po njëj hapa, po njëj hapa. Ku është? Jam të njëj hapa. Ka duhet bëjt tjetër? Ua. Isha të njëj hapa për zotin e cune, ishen shumë hapa të mlejnë. Ua. Ua, hapi si siren policie tani o quna, ua, sa super. Pe, e musha mërë me vaj. Shumë me gaz. Ua, që ka me s'fut me ke. E bona me, me gaz, me përzotin. Në koma si jem... Oh, fuck. Qëmi ka këtë gjurë, mamë? Quna, ku është si jem të e pa, eh? Si jem të e pa. Oh, oh. Kofshe e palam. Oh, oh. Nuk e di ku mutin jem. U, ja ku është quna, ja ku është pala, po ku je ma? O frate, po kam tërë këto ditë që të kërgoj mërë burë, po ku je ke hum fare më? Kisha që gjysore të... Opa, që është të nëllë? Që është të tunë toka më? Ua, që ke mërë palë? Është të tunë toka, quna, tërmet të bje. Ure, se më... Për qaj e të nejtë atyrë? Të bëjt qik me drita. Tyk, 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 po e ndjek këtë rrugën, po tani nuk e di na do shkoj. Siren head. Oh fuck. Ua qa zhurme. Ua sa më tremi. Tash se më kapi. Ja ku qika, ja ku qika stacionit tjetër. Siren head mos dil këtu. Edhe mos i qa të muzikët. Oh fuck. Në shafër, në shafër, në shafër. Në shafër. Shko shpejt, lutem. Mos, është afër, është afër. Abe. Hyr, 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 hyr. Ku është, ku është, ku është, ku është. Ku jem? Në qëna dhe marim këtë e dhe e fuksim vrapi, që le zonë të kjerë? Heci mirë, t'hecim, isha s'vje mrapa. Lutem mos ajde mrapa se nuk ecim do t'ash... Opa! Ështu ardhë, ështu ardhë. Ështu ardhë. Ështu ardhë, ështu ardhë, ështu ardhë, ështu ardhë, ështu ardhë. Ështu ardhë, ështu ardhë, ështu ardhë. Nuk jam t'u e pa, a? Oh fucking hell, e pash, e pash! Oh fuck, ide, ik! Ik, ik, ik! Ik, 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 le gomën, ik! Ik, o pal se hongre! Ua, so pal, le! Ua, nuk e ngritë do të gomën trapi! Erdi, erdi. Apo ju largum. A mërë pal, mo, se lash dhe gomën ati, mo, për fajn tatë. Ik e pal, ane... Ua, bu, erdi, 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 ua. Që nga pal, që nga gej farë, do qune, që nga gej për zotin. Ua. E, të, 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 të. Po kës ndalo ka më, po ndalo... O, po, po, mos, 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 që ndodhi me... Që ndodhi me pamjen më? Mos, u arafru shumë, u arafru shumë me hongra. Ec, ec, iku, iku. Të kam dhirë ratën për ik i im, ish mu sysh. Të kam dhirë ratën, s'kam as shpecia, dhirë fsha ratën. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu, hajde, hajde. Hajde për ta majdi. Të dhirë fsha ratën. Po, erdi, erdi. O, po, po, ja, të, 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 të. A vjek një? Ua, po shduk, po shduk u cuna. Po shduk pala. Ua. Po shduk.
Ka që ishte më. Ma përzun kjo nuk shihet më. Ua, shfut një të garaj di pala. Ua, qa pala e. Të garaj di e mërë pala. Jo. Kam frik me marat gomen për zotin. Ku është? A, ja ku është pala, ja ku është, ja ku është. Qa ndonë që se... O, quna janë këto të radio, se zot. Ha, qa ndonë që se në afro shumë. Ha, mërë afro, ha, të mban, ha, afro. Ha, mërë, të mban! Ha, mërë! Hammer! Afro, afro! Opa, më bëvë qa zhur me... Më bëvë qa zhur me më shurdoj vesht. Më shurdoj vesht mër pal! O, mo, se rdi, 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 pal, pal. What the fuck, u shduk të shi? A, do më thëna i shduket kur futem i mren. Ashtu, ashtu e që prap, po se di se ku e. Nuk e di se ku e shë qëna. Vzduk. Nuk e di nga shkoj. A zgomën se di ku e lash. Mos, po e njëj shumë, po e njëj shumë. O nuk... Nuk e marrë vesh në mvje zoni, nuk e marrë vesh për zotin në mvje zoni. Në mvje zhurma, nuk e marrë vesh. A, ja ku qeka, ja ku qeka, pala. Nuk vrapoj do t'as shpetë të quna, nuk e di pse. O, tërmet! O, nuk e zot! Qa je këshu mërë palë, që ke palë për zotin? Qa është këj palë këshu më... Erdi? Erdi? Erdi më duke... O, erdi! Erdi më, sakatoj e që nëmë, sakatoj, ku është? O, bu, ku vajti? Aty ngellin pëm, he pale. Po gomen ku e lashon? Po. Ashtu mësu me numro qëna, s'ka fa i shkejti. S'ka shku në shko. Vrde, lash i gomen këtu se naj, lash hajt i gjitha shi. Ti dim ku është goma? Alo! Atë këj pale. Një gom desha unë. Në lera atë sa të marrë gomen o pale, në lera atë burë. Ku e lash ja vipsh rrëti? Ku lash gomen? Në duhet e goma se zbo. Iskina si menis. Ku është? O i trash, më duhet goma, burë! Më duhet ajo mut gome! A, kjo e kam të rezit, qëna, nuk? E, kem të rezit, i mund duhet i gom tjetu e s'kot si pal aty! O, erdi, wafru, se hongre! Hongre, o pale, hongre. Iku, loja. Iku. Shumë se ja bom disim. Është largë, pale, është largë. Këtës kemi më shpejt në këshumë, prapë. Na duhet e go... OOO FUCK! Sa u hafru? U hafru shumë, u sa më tremi. Që ka pale këtë? O, zot i mal, o, zot i mal. O, zot i mal. Duhet e mut gome. Rria ty ti mos hajtë mrapa, në? Po sa shpejt vjem mër burun du me marat mut gome, ja vjef sa ratësën. Bo, se ku te e marrë gome, nuk të shi? Hajde kalim këni, të shofë si shdukesh. Shof live si shdukesh, hajde mrapa me, hajde vjef sharratën, hajde.
Hai të dhjef sharratin. Afro, afro. Ma të shofë si shdukesh. Ha. Ha. A ty durisht tani dhjef sharratin. A ty durisht. A mërë hajde. Do bësh gjë tani. Ha, të shofë i mirë si të shdukesh. Nuk shofë mra pa unë, jesu du me pa si shdukesh. Njëri i trash. Ma të dhjef sharratin. Shë shduku. Ma pra shduku. Ho! Ho! Sa ktheva kokën iku. Sa ktheva kokën iku, është duke. Ok, quna kashk, jam të bo për sot, për zonjë se miku truni. Në që se do një pjesën e dytë kësa loj dhe bojt e 150 lagi, sepse është loj ekstremet, qa kokën këj me jo zhurmë, jo ne, për zotin kur ma dha, shpar me atë zhurmë, në miku truni. Shpresoj të këtë pëlqy pra, dhe shpresoj të keni patë në fund, bojni like, subscribe, bojni share videos ose kanalit të shoftuj, dhe shihemi në video tjetër!